Spak i kërkoj gjykatës posaçme të shpall fajtor Granit Gjanon, ish nënkryetari i bashkisë së Kuksit si dhe ish prefekti i këtij qyteti. Pas një viti gjykim të shkurtuar në të cilin u parashtrua dhe mundësia e marrëveshjes së fajësisë, për Gjanon u kërkua dënimi me 1 vit e 6 muaj burgim, i cili mund të konvertohet në 2 vjet shërbim prove. Granit Gjana akuzohet për shkelje të barazisë në tendera. Ai u hetua nga prokuroria e posaçme Spak si dyshuar se me mosveprimet e tij ka penguar një nga subjektet konkuruese për të qenë në garë për tenderin e blerjes së karburantit me autoritet kontraktues Bashkinë e Kuksit. Mes argumenteve të shumta, Spak nënvizon se ish nënkryetari ka dëmtuar interesat e lishme të kompanisë që konkuroi.